si e komentoni shprehjen e të vjetërve kur thonë që brezi i sot është brez i dhirë në krahasim me brezin e atëhershëm? Drejt të ofendojnë. Njeriu i ri është patur folur u qenë kohën e Verozës, dhe krijohet njeriu i ri me një botëkuptim të ri, me një personalitet modern. E ti si thonë një fjallë? Plakot, por dhe t'ja dëgjo, po fjallët jo se gynjen. Nuk besoj se kanë të nashtu për brezin e ri. Në mësën është më një mirë brezit sot nësë atërë? Është shumë herë më i mirë. Ate kemi patur ndrojtje, frikë, fobira, kemi qënë snob, kemi qënë të mbyllur, tash t'i zdo gjë është haptas. Sa ka një të mirë, sot? Po ja, jemi të lirë, jemi të lirë. E mërë qatë fustem bëk, po tash aje. Po, tash i shaje, dira më sali, unë sa duash, nuk duan t'ja din. E mua më shajmë që më punë e madhe le qaj. Shumë më mirë edhe sot, shumë më mirë sot. Sepse më përpara, e di më përpara intelektualet, mbylleshin në një zyrë dhe nuk martoheshin fare. Nga para gjykimet besë të ditë. Të sot të ndrojnë shumë parë të e parë që shkinë në martesh? O, gjotë, sa më shumë, edhe unë janë femër, sa më shumë me shkujtë një, aqë më mirë është. E ti, edhe një mashku, sa më shumë femat një, aqë më mirë është. Nuk i merë të gjithate, jo. Edhe plakat të një fjallë, që një të, një qinë të kërkën, një të merë. Nuk më ndoj se është drejt, pasi nuk varet nga çdo aspekt të rinjve, nuk e din cila pjesë është që merret për të gjykuar, por nuk më ndoj se është drejt për të gjykuar të gjithë rinin me këtë. Nuk e di, personalisht ne nuk e përdorim, prindit tonë nuk e përdorim, po me se kanë gjykuar... A me ndoj se për i ziri është me i mirë të mërë të Në disa pika po, më ndësë janë momenti hapur, në disa që është e caktuar. Që vërtet? Jo, me t'i goce, me që më të mirë në, ko në atërë që më flasë. Do më thonë brezë aty ka që më mirë? Shumë mirë, a që, a zë vjenë. Po t'a shi sa, po flasë për që kam kaluar, sa të zdi gjë. Që ka të anë të kohë? Mu më për vetën t'ive më duket ma i bukur atërë, ma mirë. Varet nga qa koncepti e shikojnë. Ka që në mirë brezit atje, po brezit sot? Mendoj se brezit tani? Po sepse nuk e dini, na duke dhe tja si kur jemi më të zjuar, ndoshta dhe jemi. Tashi brezi ri, brez. Tashi të rinë, të janë të rinë, nuk mund të përdorim atë, sepse nuk shkon, po që është brez pak më i lodhur se të... Në të shkuptim i lodhur nga të gjitha anët, nga të gjitha anët. Dhe atë ka qenë më të shplodhur? Më të shplodhur, kanë qenë më të fort, më të... Ta që rinia është... Ka maru krejt, po si ku jo shtetit i to, është i pije... Ka maru. Se di, se pra me. Se pra. Duket. Së është? Pse përdorin? Po ndoshta me që jemi më të lirë, ndoshta jemi më të lirë se brezit e kaluara. Edhe prandaj. Gjinjen. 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 Po. Kështu jemi. Si jemi? Kështu bra. Se më të vërtetë. Gjinjen bra. Hajde, hajde, hajde. Kështu një brez atë apo brez atë? Po normal se brez atë. Atëherë. Atëherë. Po. E ku jem e më vërë, që ka bur shteti. Po si së shë vërtet e vërtet është. Po pse, tani pserat janë shumë, po. Po ti hysh ati diskutimi, del gjatë. Unë mendoj se kanë të drejtë, në fakt, sa po përkisja të një, që nuk kemi më dhe më thënë si shkanë qenë ata pak më përpara. Ka pas më mirë që Dhe me thënë tani është bërë dhe me thënë i qikë vezdi që rrimë vetëm në për telefona dhe nuk i kim në asë një vend tjetër. Kursa atjet pak tënë, kur ullesh e me dikën kafe, flisje si robë, jo të rrinë se cili veç e veç në telefon. Po dhe nuk imi ashtë të dhjerë sa e bëjnë ata, po pak fare. Jo, nuk e mendoj ashtë. Ka mënyra tjera që tregojnë dashurin. Në qëpë se ne do vëmë shenjë barazime si kanë bërë brezi atëhershëm dhe si bon brezi sot, më duke që... Kjo është fjallë e përgjithshme, nuk mund të thua, është varet nga rasti, nuk do me thonë që më mirë isha atërë dhe më kishë sa. Varet nga si dukon fëmija, sa dashuri e, dhe aq do të kthehet, pastaj. Ose qarë pret, qarë prit më rishke. Ata nuk mund të thëmë gjithë dhe ka qërë mirë. Nuk është vërtet.
Ja, ja. Hymy si pas situatës një loj janë të rinjë, si atëherë dhe tani. Atëherë me më. Këshu me ndojë, nuk e di. Kanë qenë krenë një stoj pale. Nuk e di. Kanë qenë krenë një stoj pale? Po, po. Krenë një stoj ndoshta. Dhe kjo da po më të mirë? Kanë qenë të vojtër. Po flasin për të rinjë? Po, pra. Për të rinjë. Për para e mira, ma e mire s'ka qenë, respekti. Ndaj të vjetrit, ndaj gjithkujt. Tash respekt nuk ka. Po jeta është kurtë. Jeta është kurtë, të rrit nuk e din çka është respekti. Nuk e një plak nuk e respekton, nanën nuk e respekton, babën nuk. Po në krahasim me raportet me njëri tjetrin. Ti me këtë këtu je njoftu. A bon mund të ndodh që në një apartament jetoni, një mirë mëngjes njëri tjetrit nuk ja thon. Atena, në kohën tonë, këta se këmë një fare, kur këmë dalë mëngjes, mirë mëngjes, zëtëni, mirë mëngjes. Po për lidhjet? Ju i dinë ato, tash e keni me internet ju, po dilni në internet po i qesin gocat, si në trek, aja në kështë, në ka lidhje. Na kemi pas me burra, këta e këmë qohë, me ma kërku për grua qikën e dikuj. E kjo ka shku, ma ka pru dorën, ka qenë ka pas një rënd. Po tash, ju sot martojnë, nesër divorcojnë, na jo. Unë e jom divorcu, po zoti ma ka marrë. Se kur si shatë divorcu? Faleminderit.